Ministri i Brendshëm Shom Oliver Spasovski ka bërë me dije se i jep dorëheqje nga postin në kryetarit të LSDM-s. Këtë e ka thënë në briefingun me gazetar ku informoi se sot merr pjesë në mbledhjen e LSDM-s, pasi që më herët pati paralajmëruar se mandatari i ri që sot duhet të propozohet dhe zgjidhet nga partia, duhet të formojë ekipin e ri. Spasovski është shprehur se 28 vite ka kontribuar në parti dhe paralajmëroi se më 1 janar do të tregojë nëse do të mbetet në përbërjen qeveritare. Mbledhja e Këshillit Qendror të LSDM-s është paralajmëruar për sonte me fillim në orën 19:00 në selinë e partisë. Pritet që Këshilli liderin e partisë Dimitar Kovacevskin edhe zyrtarisht ta konfirmojë si kandidat për kryeministër, si dhe të votohet edhe për zgjedhjen e nënkryetarëve të rinj, sekretarin general dhe Këshillin ekzekutiv të LSDM-s. Mos pjesëmarrje në qeverinë e udhëhequr nga Dimitar Kovacevski kanë paralajmëruar edhe ministrja e Arsimit dhe Shkencës Mila Sarovska dhe ministrja e Mbrojtjes Radmila Shekerinska. Përfliten se edhe ministrat të tjerë të qeverisë ZF2 nuk do të marrin pjesë në qeverinë e re, por ata nuk janë deklaruar zyrtarisht. Të mërkurën pritet që shefi i shtetit jap mandatin Dimitar Kovacevski të liderit të ri të LSDM-s, pas çka vijon afati prej 20 ditësh për formimin e qeverisë së re. Pas marrjes së mandatit, kryeministri i ri do duhet të paraqesë një program në kuvend brenda 20 ditëve edhe të propozojë përbërjen e qeverisë dhe qeveria e re do të zgjidhet me shumicë votash nga numri i përgjithshëm i deputetëve.